Ramazani mi disnesh. Mesazhe, këshilla fetare gjatë muajit të begat të Ramazanit. Ramazan Mubarak. Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Allahut, me shëruesi, me shërbërësi. Të dashur besimtar, në vazhdim e emisionit programit që organizon Mishtenia Shkodrës, me rastin e muajit begat Ramazanit, vazhdojmë me ciklin e ligjëratave, mesazheve, këshillave të ndryshme fetare, të cilat her pasere janë dhënë dhe jepen nga imam dhe teolog të ndryshëm. Për të përfituar, pa dyshim për të pasur dobi gjatë këti muaj të veçantë që na prekupon të gjithve pa përjashtim, të malin dhe të voglin, të gjitha moshat, të gjitha gjinit janë të përkushtuar, janë pse jo dhe në garë, dhe nuk është lartë natyres që njëri o tjetë në garë për punë të mira, si që dhe vetë Zoti Gjeleshanu në nëzitë vazhdimisht festë të Bikul Khairat dhe vehnu në garë në të mira, në të dobishme. Son të jemi, mendojmë të jemi, shpresojmë që është nata e kadrit, nata e veçantë, natë që përkushtohen me te për sekur të gjithë besimtarët për mes adhurimeve dhe lutjeve të ndryshme për veten, familjen, shoqërin, për komunitetin, për njerëzit në përgjithësi. Pikërisht për këtë është një sure e plotë, e shkurtër, por me shumë kuptime dhe shumë domethënie. Surja apo kaptina El Kader, e vlerës, e mirësis, për cilën Allahu Gjeleshanu thotë në Kuranin famlartë, Inna enzernahu fi lejlet El Kader, wa me edrake ma lejlet El Kader, lejlet El Kaderi khairun min elfi shëher, të nëzëllu lë melaiketu vë rruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli emër, selamun hije hatta matla il fejër. Qëka dhe thotë në gjuhën Shqipe, në të vërtet ne zbritëm atë Kuranin në natën e kadrit. Dhe qëfarë të mësoj ty, pra i drejtohet Allahu Gjeleshanu pejgamberit a.s. se ç'është nata e kadrit. Nata e kadrit është me mirë se një mijë muaj. Në të zbresin me lejen e Zotit me laiket dhe shpirti i shenjtë që është Gjebraili a.s. që është meleku i shpallive të librave hyjnor. Edhe ata që përcaktojnë atë natë, pra meleket së bashku me shpirtin e shenjtë për njerëzit në përgjithësi, është vetëm e dobishme edhe e mirë, edhe kjo do zgjatë deri në agim pra të sabahut. Mbaron kuptimi i përgjithshëm i kësaj sure i kaptinës El Kader. Të dashur besimtar, le të nxjerrim disa mësime të shkurtra ose disa elemente që të kuptojmë më tepër rreth kësaj kaptine shumë të rëndësishme. Së pari, pse quhet nata e kadrit? Quhet nata e kadrit për vlerën dhe madhështinë që ka ajo tek besimtarët, pa dyshim duke marrë shkase edhe nga vetë kuptimi i fjalës El Kader, që do thotë nata e mirësisë, nata e vlerës. Quhet nata e kadrit sepse besimtarët në mënyrën më të përkryer dhe të veçantë i përkushtohen si asnjëherë tjetër përmes adhurimeve dhe lutjeve të ndryshme, përgjetur shpëtimi, përgjetur fatin, përgjetur vetëm mirësi gjatë kësaj nate të mallkueshme. Jo vetëm kaq, por quhet nata e kadrit, sepse ka filluar pikërisht të zbresë Kurani, libri i Zotit fuqiplot, edhe duke marrë shkasë nga zbritja e kësaj shpadhje hyjnore e fundit për njerëzit, edhe që ka mbetur e pandryshuar, agjerohet, ka marrë kuptimin agjerimi i Ramazanit si shkak i zbritjes e Kuranit e Fisnik, që është kushtetuta jonë, që është mrekullia e njerëzimit, që është mënyra e të jeturit në mënyrën më të mirë, duke marrë parasysh të gjitha principet dhe parimet që përmban libri i Zotit fuqiplot, i cili është për ne mëshirë, është udhëzim, është shpëtim, është shërim, është të gjitha i ka elementet e moralit, e besimit dhe të adhurimit. Quhet nata e kadrit përveçsaj, sepse, si që dhe cekem pak më sipër, zbresin meleket
melekët që janë krijesa të padukshme, por që ekzistojnë, edhe që janë krijesa të cilët urdhrojnë vetëm për të mirë, nuk bëjnë siç bëjnë njerëzit që janë të përmban prej dy komponenteve të kundërta e mira ose e keqja. Melekët janë krijesat e Zotit që kanë një detyrë fisnike për të zbatuar atë që marrin nga Zoti Gjeleshanu dhe për përcaktuar këtë natë pikërisht atë që është e dobishme për krijesat më të zgjedhura që është njeriu. Wala kad karamna bani Adem, thot Allahu Gjeleshanu, në të vërtet ne i kemi ndëru bit Ademi që është përgjësi njerëzimi. Por një pyetje tjetër që mund të parashtrojmë të dashur dëgjues gjatë të këtij ligjërimi të shkurtër është se kur bie saktësisht nata e Kadrit. Realisht Kurani i famlart dhe hadithet profetike të pejgamberit alayhi salatu wassalam nuk e kanë përcaktuar se kur bie saktësisht nata e Kadrit. Ajo që dihet është se sipas edhe praktikës profetike apo fjalëve të Resulullahit alayhi salatu wassalam, ajo bie në 10 ditën e fundit të muajit të begat të Ramazanit, në cilën ne e përjetojmë aktualisht. Edhe bie sipas edhe disa haditheve të tjera shtesë në netët tek, që mund të jetë nata e 21, mund të jetë nata 23, mund të jetë 25, mund të jetë 27, kjo e sotmja që shpresojmë që të jetë dhe që mendohet se është më e preferuara dhe që ne do të tregojmë me disa fakte më pas, mund të jetë edhe nata e 29. Disa sahabë të ndëruar si Ibn Abbas dhe Ebi bin Kaab kanë përcaktuar si pas thanjëve që kanë marrë si bazë nga pejgamberi alayhis salam, të cilët janë njerëzit më të afërt të profetit e islamit, që është në natën e 27. Ka disa përpjekje të tjera në kohë të ndryshme të dietarëve, ulemave, të cilët kanë dhënë mendime ose përpjekje të ndryshme për përcaktuar natën e Kadrit. Disa prej tyre thonë që ajo mund të jetë në natën e 27, duke marrë shkas se fjalët në surën El-Kadr, pra fjalët e kësaj sure janë gati për 30 fjalë në gjuhën arabe. Atësa ka dhe Ramazani 30 ditë në përgjësi. Dhe fjala hije, pra është një fjalë ajo, pra që të regon për natën e Kadrit, që i bie të jetë 27 në renditje të kësaj sure El-Kadr, është pikërisht pra në 27 dhe kështu që mund të jetë në natën 27, nata e madhnushme e Kadrit. Kjo është një përpjekje. Ka një përpjekje tjetër nga dietarët e tjerë të ndryshëm të cilët argumentojnë në një mënyrë tjetër, duke thënë se vetë fraza Lejlatul Qadr, pra gërmat arabe, janë 9 gërma, pra shkronja të gjuhës arabe. Dhe fjala Lejlatul Qadr është përsëritur 3 herë në këtë sure, pra në surën El Kadr. Dhe do të thotë që 9 herë 3 bën 27, pra një llogaritje që i bie sipas kësaj analize ose këtij studimi që mund të jetë në natën e 27. Por ka një pjesë tjetër dietarësh që edhe kjo mund të jetë se jo më e preferuara. Ajo që dihet saktësisht është se ajo është në 10 ditën e fundit të muajit të bekuar të Ramazanit. Po pse pikërisht nuk është përcaktuar? Cila është urtësia ose filozofia e mos përcaktimit të një nate të veçantë ku të gjithë njerëzit të kenë këtë lajmërim edhe të përkushtohen masivisht në këtë moment ose në këtë natë? Urtësia është se ka dashur Zoti Gjeleshanu, pa dyshim urtësia ti hynore, përmes pejgamberit alayhis salam që njerëzit, pra besimtarët, të jenë të përkushtuar në të gjitha netet e 10 ditët e fundit të bekuar të Ramazanit. Kjo i ngjason edhe me namazin e lvusta, që është përmendur në Kur'anin famlart, ku Allah Gjeleshanu thotë dhe faluni rregullisht të gjitha namazet, sidomos namazin e lvusta, namazi i mesëm. Faktikisht nuk dihet se cili është, a është për namazin e sabahut, për namazin e drekës, të iqenis, të akshamit, apo të jatsis. Por ajo arrijet ky namaz kur ne i falim të 5 namazet e kohës. Përveç saj mund krahasohet edhe me emrët e bukur të Zotit Gjeleshanu që kryusi i universit ka
99 emrat e bukra, dhe njëri prej tyre është emri më madhështor, më i bukur i Allahut Azza wa Jell. Por ne nuk e dim se cili është ai, dhe si mund të arrijet, arrijet kur ne i lexojmë dhe i këndojmë të 99 emrat e Allahut Azza wa Jell. Një pikë tjetër interesante të dashur besimtar është edhe shpreha nata akadit më e mirë se 1000 muaj. Pra do thotë është më e mirë se 83 vite 4 muaj. Dhe kjo është fillimi i maksimumit të jetës e njeriut për çdo kohë, për të kaluren, për të tashmen dhe për të armen. Pra është më e mirë se 1000 muaj në të gjitha aspektet e kësaj jete materiale. Pikërisht për këtë njeriu duhet të jetë edhe i përkushtuar në këtë natë, sepse është sikur të realizojë nëse ka një përkushtim të sinqertë dhe të përkushtuar, pra edhe permanent dhe të sinqertë dhe theksoj të sinqertë. Kjo ka shumë rëndësi, sinqeriteti dhe besnikëria me Allahun xhaleshanu. Edhe se mund të jetë adhurimi ose lutja pakët, kur ajo është e sinqertë, Zoti e shumë fishon. Pra e krahason sikur ti ke bërë me të vërtetë 83 vite ca muaj adhurim ose lutje ndaj Zotit xhaleshanu. Ndërsa në fund dhe për ta përfunduar këtë ligjërim ose këtë mesazh pikërisht për natën e kadrit që ka shumë gjëra ose mësime që ne mund të nxjerrim dhe mund të shpalosim, është edhe mënyra si kalohet, cilat janë adhurimet ose lutjet, se ka shumë besimtarë me të drejtë të cilët pyesin se çfarë duhet bëjmë pikërisht përveç agjërimit, përveç namazeve ditore e të tjerë. Është shumë e thjeshtë të dashur besimtar, lutja, duaja, sepse edhe namazi është lutje, është dua, edhe agjërimi është dua, lutje, pra lidhje me Zotin fuqiplot. Pra të lutemi, si të kemi mundësi, në të gjitha gjuhët, qose nuk dim në gjuhën e Kur'anit, në gjuhën Shqipe, të gjitha gjuhët i kupton Allahu Azza wa Jell, është preferuar të lexohen shumë ajete ose versetet e Kur'anit famlar, pikërisht surja El Bekara, sidomos ajetet e fundit, preferohet, pra ajeti Kursi, surja Kul Hu Allahu Ehad, pra surja Ikhlas, salavatim i pejgamberit alayhis salam, namazi natës, pra Qiyamul Lejl, është një tjetër namaz, quhet namazi tesbih i madhështimit, pra është i veçantë që preferohet të kryhet një herë në jetë ose një herë në vit, edhe disa lutjet e tjera që lutesh për vete, për familjen, për shoqërinë, që të kesh marrësi tek Zoti xhaleshanu, të kesh harmoninë mesin e njerëzve, paqje edhe harmoni me të gjitha krijesat e Zotit xhaleshanu. Aisha, Hazreti Aisha radiallahu anha, Allahu qoftë i kënaqur prej saj, e ka pyetur pejgamberin alayhis salam se si ose cila është lutja më e preferuar në këtë natë të madhnushme. Resulullahi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, pra i ka thënë Aishës për t'ia kumtuar të gjithë njerëzve pa përjashtim, se lutja më e bukur dhe më e mirë ose që mund të jetë krye lutja o duaja e kësaj nate të madhnushme, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Qose nuk e dim në gjuhën e Kuranit, gjuhën arabe, e themi në gjuhën shqipe, o Zoti i falës, e do faljen, prandaj më fal mua. Allahu ju falt, ju mëshiroft, o selamu alaikum, o rahmetullahi, o barakatuh. Ramazani midis nesh. Mesazhe, këshilla fetare, gjatë muajit të begat të Ramazanit. Ramazani Mubarak.